Jam e kësila sheu në këllitje të drejt për drejt për të bërë ndoshta edhe një përmbyllje të gjithë asaj çfarë ndodhi sot dhe çfarë pritet të ndodhë. Do të vazhdojnë me të njëjtin skenar, do të ketë skenar tjetër, çfarë thanë Zoti Bardhi dhe Zoti Noka në fund të kësaj sante? Nuk ka tërheqje nga ana e opozitës, ndërkohë sapo janë larguar mendimin e operatorit, nëse mund të fokusohemi janë deputetët e Partisë Demokratike, pjesë e grupimit të Zotit Bardhi dhe Zotit Berisha, të cilët menjëherë pas fjalës së Gazmend Bardhi dhe Flamur Nokës janë larguar të gjithë së bashku. Në fakt një zëri si Zoti Bardhi ashtu edhe Zoti Noka në deklaratat që kishin për media deklaruan se aksionin do e vijojnë dhe ndër të tjera Zoti Noka deklaroi se kjo që mënyra se si u veprua sot, sa i takon pikërisht përdorimit të miellit apo të vezëve, ishte një sinjal, ndërkohë nga ana tjetër ka kaluar sipas tij çdo limit që mund të durojë opozita, ndaj në këto kushte do të kalojë në mosbindje civile. Zoti Bardhi në fakt nuk mohoi Esmeralda mundësinë e nguimit apo edhe të grevës uris. Edhe pse në fakt nuk kanë dhënë një afat apo një datë të caktuar se kur mund tjeta jo, me gjitha të rithemelimi në Partinë Demokratike ka njoftuar se në 20 shkurt, ditën kur ka është rëzuar edhe busti i Enver Hoxhës, diktatorit Enver Hoxha, do të mbaj një protest komtare, por detajet e kësaj do të diskutohen këtë të shtu në këshilin komtar të Partisë Demokratike të rithemelimit. Me gjitha të, në parlament, opozita apo rithemelimi do të vijojë me të njëjtin skenar ditën e sotme pam përdorimin e elementëve të miellit apo të vezëve, duke mos lejuar zhvillimin normal të seancës. E megjithatë nga ana tjetër Partia Socialiste do të vijojë me kërkesat për përjashtime, por do të mbetet për të parë se sa e ashpër do tregohet sa i takon ditëve pasi maksimumi të paktën që nga sesioni i ri parlamentar që janë përjashtuar deputetët ka qenë periudha 20 ditore, edhe pse me rregulloren e re, kur rastet janë të përsëritura, kur përdoren flakadan, maksimumi pra është deri në 2 muaj apo 60 ditë. Megjithatë, është vënë re që gjatë sesionit të ri parlamentar nuk janë përdorur mjetet piroteknike flakadanët, ndoshta edhe një mënyrë kjo reflektimi për të mos shkuar në periudhën maksimale atë të përjashtimit me 2 muaj apo 60 ditë jashtë jetës parlamentare. Këto kanë qenë qëndrimet e opozitës, ndërsa seanca si çdo herë tjetër ka zgjatur vetëm pak minuta, janë miratuar çështjet të cilat kanë kaluar pa diskutime, një pjesë e deputetëve të mazhorancës janë larguar, në dalje të saj makina e ministrit brendshëm është qelluar me vezë dhe makina e sekretarit përgjithshëm të kuvendit po ashtu është qelluar me vezë, ndërsa garda Republikës mëngjesin e sotëm, teksa do duhet të kryente detyrën e saj, është përballur edhe me aktin e sulmit nga ana e deputetit demokrat Flamur Noka, duke hedhur miell në drejtim të tyre dhe më pas në drejtim të sekretarit përgjithshëm të kuvendit. Mirë, të falenderoj Eksulan për gjithë këto informacione në një ditë të ngjeshur nga këto të kuvendit.